En byla dere dhe u dhe të mua, e thira nefsi dhe e qortoa, e i kujtova të bëma të mija, si m'kaloj jeta, si m'shkoj rinia, e i thash vetes pse po vonohesh, koha kalone, ti s'po pëndohesh, se jela zoti, kush është shkaktar, a jeshtë i urt, e është bujar. Para se në fillu desin, veqe të përmendje dhe 2-3 gjera, kalim të i përmendje që është më rëndësi më nalë të to. E para, janë isharete dhe janë shenjat myshdeve për muslimant shqiptar. E para, në javën e kaluar doli në lajme në internet rezultatet e një statistike e regjistrimit të popullatës të Kosovës, e cila nuk është regjistru 30 vite më radhë, përshka këtë sundimit të serbëve në Kosovë dhe pa mundësis për të bë një regjistrim normal. Ajo që du të përmendin në lidhe me këtë regjistrim janë disa elemente. E para, ky regjistrim ndodhi në një kohë kur në Kosovë konkretisht dhe të shqiptarët generalisht, zhvilloi një fushat e egër, e vazhdueshme kundër islamit dhe muslimanve. Një fushat islamofobe. Problemi i vajzave me shamia, problemi i mësimbesimit, problemi i xhamias, një grumbull të problemeve, edhe ishte një sulm i vazhdueshëm në emisione të ndryshme kontaktive, në emisione të ndryshme debative, të televizorit dhe në shkrime të ndryshme të gazetave. Në 2011 që ishte e njohur dhe e vequan me këto sulme, ndodh edhe regjistrimi popullatës. Dhe pande një fushat, pande një reagim, pande një intervenim me i tregue popullit se si të regjistrohen të grafa e kombësis dhe të grafa e fes. Për shembull, kur filloi maqioni regjistrimi, pat një reagim bashkia islame, doli me një udhëzim, e udhëzim shqiptarët, që të grafa e komësis më regjistru si shqiptar, kurse të grafa e fes më regjistru feja islame. Në Kosovë nuk ka pas një gjatë tilë. Dhe shka ndodhi? Ajo që pritëshin shumë njërës se janë pa fe, janë ateista, doli rezultatet preliminare, nuk janë përfundimtare, mirë po si pas lajmeve dhe gazetave, ato janë përfundimtaret dhe nuk ka në ndryshim të madh me ndodh. 95.75% e kanë regjistru vetën si musliman. Dhe 96%. Edhe pas të normalisht e kanë regjistru katolik vetën e vetë, ortodoks sërb vetën e vetë, për ishte kjo një myshde e madhe. Ishte një argument konkret të lafeve që i thëshin hoxhallart edhe aktivistat islam, se na jemi shumit, edhe duhet të trajtojmi si shumit, e jo të marginalizohemi dhe të ignorohemi prej pushteteve, qëtë ati qendror apo ati lokal. Edhe pa dyshim kjo është një myshde e madhe. Një myshde që tregon se populli shqiptar, edhe pse ka ignorancë, edhe pse ka gjunahe, edhe pse ka pak hoxhallar që punojnë, për sëri e ndinë vetën si musliman dhe është krenar dhe donë me qenë si musliman dhe me vazhdu jetën si musliman. Kjo është myshdja, a njëkohësisht është edhe rritja e përgjegjësisë son kashi popullit tonë, na që jemi këtu në xhami.
Përderisa del statistika me gjithë atë luftë të madhe me 96% musliman, atëherë parashtohet pyetja, ti sa kontribon për ta ushqyer atë përqindje të madhe fetare me davet? Ti kujt i ke dhënë një libër dhurat për ta mësuar fen? Ti kujt ja ke dhënë një CD dhurat për ta mësuar fen? Ti kujt ja ke çuar një letër elektronike, një email dikujt për t'ja mësu fen? Ti kujt ja ke tregu një webfaqe islame për t'ja mësu fen? Ti kujt ja ke propozue një profil islam në Facebook për t'ja mësu fen? Ti qa ke kontribu për t'ja bedisu atë pjesë të madhe të popullit ton në lidhje me fen? E kjo është mishdja, ajo ishte mishdja, kjo është përgjësia. Dhe për këtë shkak, na kemi shumë me dhonë dhe shumë me bonë nëse dojmë. Rasti po, rasti dytë, që është rezultat më njerë i këtyve analizave dhe statistikave, mishda tjetër, do të këshili komunali qytetit të Prishtinës, e sjellë në ditën e gjumë, me 10 shkurt, 2012, vendimin për ndonë një lokacion të mirë, të madhë, për të bëjë xhami të madhe në mesin e Prishtinës. Ndonë se këtë lajmë muslimanat e kanë marë dikush pro e dikush kundër. Por unë e mendoj personalisht se kjo është një zhvillim pozitiv dhe është një mishde. Një parcel ose tre parcela me një sasi prej 8100 metrave katëror është një parcel e madhe për ndërtu një qendër të madhe islame, edhe pse ndoshta nuk është konform kërkesave të muslimanëve të Prishtinës që me qenë mën mes qytetit, por edhe kjo të regon se ai presion dhe ai mund dhe ajo atë dua dhe ajo fushat dhe ai aktivitet që e kanë bo muslimanë krejt doli me rezultat konkret dhe me një rezultat pozitiv konkret. A duhet të themi na se me ketë u përfunduan dhe u sosën kërkesa tonë? Jo. Ama kjo është një pozitiv që pa dyshim e gëzon çdo musliman dhe e nxit që ai me vazhdue me punë, me aktivitet, me kontribut, me ndim aktiviteteve që të zhvillohet jeta fetare edhe ma shumë edhe ma mirë me lejën dhe ndimën Allah. Fundja fundit, Hoxha Feridi e ka një fjalë shumë me vend që e ka marrë prej pleqve ton. Fjale e popullit është livadhin e kulot ai që ka dhen. Edhe mojnë e men këtë fjale të urt popullit që ta dim na mos brengosemi prej trysnive, presioneve, hileve, mashtrimeve që na i bëjnë neve. Edhe pse jemi me shumicë muslimane në mesin e gjirit e popullit ton. Por duhet ta dim të gjithë se kulotat, se livadhet, fushat i kullotin ata që dëmo, i përdorin dhe i shvizojnë ata që kanë dhen. Ti mund është me pas shumë fusha dhe shumë toka, ama s'ki dhen, s'ka kush i kullot, kam i kullot i huj. Dhe për këtë shkak, nëse na si musliman, jemi fetar të devotshëm, e mësojmë fen, e praktikojmë fen, kam menamet, ketë ato toka, neve kanë menamet, ketë ato vende, neve kanë menamet. Ketë ato vede që s'ka gjamia, na kina mi bo me gjamia me lejen dhe ndihmën Allahot. Kthejmë një histori para 500-600 vjetëve. Na s'kemi qenë musliman. Ka dashtë Allahu Dhu Gjelal, kanë artë trektartë musliman, na neve Allahu na ka dhonë mendje, inteligencë, e kina kuptu se kjo fe qenë ka, fe e mirë. Edhe kemi pranu me dëshirë, edhe mi bo me shumicë musliman. Në këto vende s'ka pas gjamia, i kemi bo gjamiat. Para 5-600 vjetëve, edhe janë, kanë metë kom shumë gjamia, normalisht edhe shumë syresh janë prish. Por s'ka pas kemi bo, jemi dopsu janë prish, sot i kthejemi fes, i bëjmë edhe kena mi bo bi idhnillah. Shkup këtu, va kam përmen disare, në shumë lagje të reja të shkupit s'ka pas gjamia. Badje s'ka pas a shpia. Janë bërë shpijat
janë bo xhamiat dhe vazhdojnë iniciativat me u bo xhamiat dhe kanë me u bo bidhnillah. Kur? Kur na t'jemi t'lift me Allahun dhul gjelal. Kur na t'jemi musliman si duhet. Kur na t'jemi t'devoqëm dhe kur na do t'punojnë për t'angrejt fjallën Allahun dhul gjelal. Dhe kështu që s'ka këtu aftësi për mërzi, për kundrazi këtë janë i sharete dhe shenjat mira, të myshjeve të mëdha, për një pun të vogël që jemi duke e bo. Për një pun të vogël, se na me punu ma shumë, edhe ma shumë në e qelë Allahu dhu gjelal, edhe na e pëherin edhe bereqetin. Lajmi i tret, normalisht e tash është dimër, dhe dimri ka vështirësitë e veta. Dhe për këtë shkak, na si musliman, se cili në lagjën e vetë, duhet mu organizue mi pastru rrugët. Pse? Se rëshet plaku, plaka, gjyshi apo gjysha jonë, baba apo nana jonë, pa edhe na të rritë. Edhe normë, si dhe mos të pleqë, gjdo lëndim i eshrave të pleqëve, është shumë ma vështirë shërimi tëre. Andaj, kur që është sabam, mos prito me marrë lopatën dhe me pastru rrugën, oborin tanë. Dhe jo me bosi kurse i shohim na fatkesisht. I shohim na një pjesë të madhe të popullit tonë, ta manë fillon pak zbutet koha dhe shkrijet bora, ata pejnë trotare që esin borën rrugë. Kjo nuk është vepër e mirë, nuk është vepër e sakë. Ti mledhe borën bëne kupë, bëne një, dhe dhe grumloje më një qoshë më një skaj. Bile nëse është dhe, lene borën për mi dhe se bora është uj i bëndobi i tokës. Ski nevoj me put asë kanalizime, e jo me nëzjerë në rrugë e mi bloku në rrugë të tona. Edhe pse elhamdullar rrugë kryesore për pastrohen prej institucioneve, për rrugët anësore në munges të mjeteve, në munges të teknologjisë, në munges të pareve, në munges të shumë gjonave, në medet përgjësia jona. Na imi tri, elhamdulillah, kemi energji, kemi takat, kemi forcë. Sikur se na kemi dëshirë me mu marë me sport për mu zhvillu fizikisht, që da ka dhënë mundësinë Allahu dhu gjelal, mere lopatën, edhe pastroja jo këtë mahalës, po nëse se cili e pastrojnë para vetës, i mjafton mu pastru këtë rruga edhe këtë lagja. Edhe me këtë tregon konkretisht se ti e musliman aktiv dhe i dobishëm për lagjen tonë fillimisht, për shpijen tonë fillimisht, e pasaj për lagjen tonë dhe për mahallën tonë. Se mund ndodhin katastrofa, na jemi dëshmitarë para 2-3 ditëve dhe më thonë, në një fshat malor të lartë, atje në Rastelis të Kosovës, në majet sharit, është katuni i fundit, mas të ati fshatit më nuk ka fshatra, në trekanshin mes Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë. Dhe kur dënë Allahu dhu gjelal me ndodhë diçka ndodhë, bëhet orteku i madh 10 metra edhe i mbulon 15 shtëpi me burë, edhe vdesin në më thonë 9 apo 10 veta dhe dënë Allahu dhu gjelal me shpëtu një vajzë. Mirë po, e po gjithë në për media se gjithë fshati ishte qunë komë. Me morë pjesë aktive në shpëtimin e ati që mundet mu shpëtu. Edhe na s'kemi në normalisht, na imi qytet dalon gjendja qytetit prej ati fshatit, por këtë fjallë ndërgjën edhe e që është qytet, edhe e që është fshat në rafsh, edhe e që është fshat mal, kryesorë është që gjithë na duhet në këtë dimër mu aktivizu, mu mobilizue për mi pastru rrugët e tona, për mi pastru qatijat e shtëpijave tona, për mi pastru e gjamijat tona, që Zoti më se boft na dëmtohen ato e pastaj mos kemi mundësina me funksionu edhe me ecë. Edhe kjo është konfon porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë: "Khairukum anfa'ukum lin-nas." Më i miri për juve është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Tash ta ka dhënë Allahu mundësinë me qenë i dobishëm për njerëzit. Bënë një punë, bënë një aktivitet. Befason Allahu me të mirat e tija të qudit. Pak para se marrë në xhamin ders, po ma tregon një vëlla i joni një rast, për me tregu se si Allahu punën që e bën ta nxjerr shesh konkretisht. Vitin e kaluar në një seminar në Gjermani,
edhe ja kanë dhënë këtë këshill shumë herë vllaznive në perëndim, nëse ata neve na e kanë dhënë dynjon, atë na si musliman e kemi borxh dhe obligim me ja dhënë atyve fenë, e me ja tregu islamin. Edhe ki vllau ka marrë atë pjesën dhe ka nxjerrë në internet. Thotë nuk shkon 20 minuta, nuk shkon 20 minuta. Erdhi në zyre një gjerman që folke maqedonisht edhe bleu një libër për islamin. Shikoni, çfarë befasie kandshme. Si Allahu ta sjell e bën një punë të mirë, ta sjell me vazhdu me punë të mirë. Midi shkupit me ardhë gjermanit të ti në zyre me bleu një libër, kjo është çudi se nuk do. Ama qka është më interesant që atë moment që ti e bën një punë për ata, për hejrin e tyve, Allahu Gjellera ta sjell pastaj, domthonë në shtëpinë tonë një hejr tjetër. Pra, këto janë disa prej pikave të rëndësishme dhe me vlerë që mendova se është mirë mindo me ju, duke lutë Allahun Dhul Gjelal që vazhdimisht i gëzon muslimant me të mirat e tia në dunjo dhe në hiret. Normalisht se në lidhje me zhvillimet e fundit përveç kësaj këti dimrit të vrasht edhe të egrë që i ka kaplu vendet tona të Ballkanit, është edhe një gajle muslimanve konkrete dhe praktike ajo që ndodhë me musliman në Shqiri. Të normalisht shiku se neve në dhem gjdo gjë që ka të bërë me musliman ton, në dhem edhe ajo që i ndodhë vlazive ton musliman në Shqiri dhe ku do qofshin ata. Gjdo zulum, gjdo padresi, gjdo vrasje, gjdo derdhe e gjakut, gjdo përdhunimi tyre, gjdo shkelje të drejtëve dhe lirivit të në dhem. Dhe na, nëse s'kena mundësi me bo ma shumë, s'pa ku duhet me bo dua. O Allah, ndihmoj muslimant në vështirësit e tyre, kudo që janë ata. Ndihmoj muslimant edhe në tropoj, edhe në kukë që kanë metë gujumë prej borës, edhe malit e sharit, bjeshkës, fshatat tona dhe fshatat tjera, edhe këtu në Karadak, në brezën, malin, edhe kudo që i kanë metë njerëzit në gujumë, përshka gdimit dhe borës, o Allah në nimoju, qelva rrugë, jepu hajrë edhe bereqet, jepu ushqim, në atë formë që din ti arëm, por edhe atje ku dhe dhe gjaku i tyre, edhe atje ku vritën patë drejt, edhe atje themi, o Allah ndihmoj, edhe shpëtoj nga kurtet, hilet, zulumet e zulumqarve. Edhe jepu fitore dhe suksese në flijimin dhe sakrificin e tyre, dhe shpëblej ata me të mira në dunjo, dhe shpëblej ata me të mira në ahiret, insha Allahu Teala. Pas kësaj hyrje pak sa të gjatë në lidhje me këto tema, i kthehemi temës son, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa lil zalimin, was-salatu was-salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, Muhammad ibn Abdullah al-Mabuthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Titulli i ligjëratës që do ta paraqes para jush të nderuar vëllezër është Unë nuk jam vetëm. Dhe ky titull ka të bën me sqarimin se kur kush prej neve s'ka mundësi vetë këtë punë mi bon. Dhe askush prej neve vetë s'ka mundësi me jetu. Dasht e pa dasht duhet komunikon me rrethin ku ai gjendet. Duhet bashkëpunon me rrethin ku ai jeton edhe vepron. Dhe njëra prej mjeteve që e ndihmon besimtarin në zhvillimin e aktiviteteve të tija është bashkëpunimi dhe komunikimi me rrethin që ai jeton. Dhe duhet të investon në këto mjetet komunikimit ashtu sikur se investon në vetë provimin ose rezultatin e komunikimit. Për shembull, një besimtar që e don një vëllah të vetin, fiton sevapja e saj. Dashuria e jote ndaj vëllahut tan besimtar shpërblehet dhe shëndrohet në bashkëpunim për me ardhur në xhamin, bashkëpunim për me lexuar një libër, bashkëpunim për me vazhduar studimet, bashkëpunim për me hap një punë. Po këto janë rezultatet e bashkëpunimit. Mirë, për më ardhë këj bashkëpunim duhet me pas komunikim. E na shka bëjmë, na japim mund prodhimit, ama nuk japim mund mjetit që na qënë të prodhimi, ajo është
komunikimi që e sjell bashkëpunimin. Dhe për këtë shkak, dietarët e përmendin një shembull. Njëri kishte shkuar në mal, edhe po e shef tjetrin tash edhe dimën tu prej dru. E kishte marrë sharrën krah edhe po prej dru. Ama drunt shumë e sharrës ju kanë prish dhomë. E po e lodh shumë sharra këtë njeri. E kita shpionë shpe shef se sharra s'pe i pret mirë. Po i thot, o dost, nalu pak, se pas ke shumë punë, kjo sharrë s'po të pret mirë. Nalu pak edhe gvende sharrën, në prehja dhomë me të prej ma mirë. Ki dosht i qfar gjevavi për jep, thot, vëllë, s'kam vak se kam shumë punë e se në nalëna. E ta shkabori kë njeri të mendu se s'ko vakt me mprej, me mprej dhomët e sharës, të mendu se nësa i vazhdojnë me punë ka me prej ma shumë, pa të shimë sa jetë mrapa dhe pret ma pak, se e lodha e sharë ma shumë, edhe ndoshta pak pas një kohë dhe priqet këtë sharë. Pra investimin në mprejen e dhomëve të sharës është marje e kohës, është e vërtet. Mirë për janë dhimon ati punën dhe jeleton ati shprejren ose sharimin e drujnve ma shumë se sa që ka mujt aj ose ka planifiku aj me isharu. Dhe kjo është investimin në mjete që shpesh edhe neve në themi vëllaj s'kam vakt. Me investu në mjete se duhet me bo prodhimin. A pa mjete ti zaten edhe se ne bon prodhimin e duhet. Andaj, ligji i suksesit është kjo. Investim në kualitetin e mjeteve për të ardhë deri te rezultati më i mirë dhe prodhimi më i mirë. Dhe në këtë rrëtim duhet se cili për neve me empre shkatësit dhe aftësit e veta që i ka, me i kultivu ato, me i rrit ato për me qenë më i suksesshëm në jetën e ti dhe do më thonë në veprimtarin e ti. Dhe për këtë shkak, asa ma tepër na i rrisim shkatësit e tona, aftësit e tona, asa ma tepër na shtohen shanset e suksesit në jetën tonë. Majnë e menë, se shumë herë na kemi energji dhe potencial, por nuk dim si me e shprejat, deri kur ndodh një ndodhi, dhe ti e shef se ki aftësit madhë në drejtim, edhe fillon pasaj me shfizu. Ka ndodhë kalumen të në shkup konkretisht i njofë disa vlëzër gjëmat li. Por në atë kokë ishte fillu një ofanziv e këtyre sekteve të ndryshme krishtere me ardhë me bo davetin e këtyre. Edhe gjëmati si gjëmat ka mëndu se nuk mundet me bo debat me ta. Mire po, diku shpëtyme ma i guzim shumë, i ka i debatit me to. Dhe ka po se kim me pak dituri që ka, por me guzimin që e kishte dhe faktit e vërteta që i barë si musliman në debat më atë misionarin që kishte ardhë për vendeve të larta doli fitin të ardhë njëherë, dyherë pastaj filloj a i vetë me shkue ku ishin ata me debatu me ta dhe do të kjo njeri më herët kër s'ka debatu me ta e ka pas një aftësi po se ka shfizu e tani kër e kuptoj se faktet që i ka janë të mjaftueshme për me dalë e fitimtar debate, filloj ai me vazhdu në debate. E ky vazhdimin debat jashton ati aftësit e komunikimit edhe e bën fitimtar edhe normalisht e pengon të keqen që mund të përrapin ata. Në të cilin pineve ka kësi aftësi, në lëmit e ndryshme, por duhet qka, e para mi izbulu e dita e dyta me investu në to, që mi pas ata mjete që në ndihmojnë me arritë qëllimet tona. Andaj komunikimi është i rëndësishëm, por duhet investim të një tregim tjetër. Se cilit për neve në ndodhë, me bo zotit në rujtë një ndeshe pak matë madhe. Punë e parë, shka në shko nërmend, telefonin, celular, thirim diken me në një mu, edhe marim celularin me dhe këshirim emnat. I thejmë Ahmedi, vallaj Ahmedi gjali mirë, po une, kur si kumë një mua ti, me e thirë, ku me ditë a vjenë me një muaj. I dyti në rëndë Mahmudi, vallaj be këtë me e thirë, është i mirë, vjenë me një mua, ama
Një dit a i kërkej për mu një ndimu në nuk jasosa punën, e lash mazdore. Se në thiri, 4-tin, 5-tin, 6-tin, a filoni po muj me thirë se kam shokë në gusht, edhe i kumësos së punë. Edhe i berë Hasanit donë me thirë me ardhë me ndimuën. Qka ndodhë? Që atë moment kër ti donë me thirë, e shef se s'ki kredit në telefonin tënë. Të një kishe gare ka me thirë, e gjedit, ta shpëdo me thirë s'ki kredit. Dhe më thonë, komunikimin me njerëzit duhesh me investu, edhe si telefon, si celular, nëse ti nuk i kredit së në fol, po ti nëse s'ki kredit të njerëzit, si ka mundësi me këkundim për tjumëve. Ande duhet me investu në raportet tona mes nesh, në komunikimin mes nesh, në lidhjet mes nesh. Së mundët t'i prare me marë për dikujt. Edhe pastaj, kur t'jesht në zorë matë madhë, me thonë vëllaj kërkush po më nimon muë, s'po të nimon t'je, di pse? Se pyjtët ti kujt i kini mu t'i njëtën tonë? Tja i kini mu t'i kujt? Ti kur si nimon kërkujt, e kur t'bish zorë vëllaj s'po më nimon mu kërkush? Normal që s'ka me t'i nimon. Se du shtimi investue të aj edhe të jetë edhe të shëqëria që shëqëria me t'investu të ti ose me t'arë ndim. Andaj, shka i thejmine? Mardhënje shëqërore. Mardhënje shëqërore. Marë edhe japë. Sko mardhënje shëqërore pa dhonë. Nuk mund është me marë. Ti dënë me marë a pa dhonë, sko. Edhe unë e si hoqë. Nëse nuk japë gjematit, gjatë të bishme, gjërat që janë të rëndësishme për to, udhëzuese për to, edhe gjëmatin se mjetë kërgjo. Në kuptimin e respektit, e nderimit, edhe kjo është gjëkun, edhe fëmijës tanë, si mës t'japsh nuk t'jep, edhe gruës tanë, si mës t'japsh nuk t'jep, edhe babës tanë, edhe familjes tanë, edhe se cilit, kudo që i jeti, nëse nuk investon në to, mës prit për tynve, me investu atat e ti, ose me dhonë moment kur ki nevoj për ndihme dhe përkrajnë në tjume. Dhe për këshka shikoje shpesh, kontroloje a ki kredit në telefonin tënë. Kontroloje a ki kredit në raporte tuja me redhin dhe shoqërin. Edhe kjo lidhet ma që e përmenda pak me harat. Ke me dalë sot me pastru rrugën tëne, para derës tëne, edhe para kojshive, ajo është kredit, është investim. Ndoshtë dhe sot, dykush nuk del me thonë asë punë e marë, se na kemi qef shpesh, kërë bëjmë një punë të mirë, më njerë me larë, dykush me thonë, vallaj, alal kodhve, si më stoj alal kodhve të mërzitës, që unë e bona, për kërë kërë shumë lafdroj. Kërë kërë së ma diti, kërë kërë së ma përmendi, nëse sot më njerë dykush punë e marë, alal kodhve, bashmira ki bo, dije se aj është kredit i joti, që kur dohere ka me cos punë, momentin më të fështirë që keme pas ti, ka me të një muaj me të kry punën, edhe ma rritë, ndihmën, edhe me kryjë të lashën dhe problemin që ki. Dhe për këtë shkak, kër e dim në ketë se na imi të lidhën me shëqëri, edhe kemi të bëjmë me njerës, dhe më thonë nuk je i vetëm, ki shumë, me shumë kushin me pas punë, edhe me të një muaj ty. Është e vështirë, me kryu komunikim me kejtë shëqërin. Êshtë e vërtet, se jo gjdo kush me ndonë si ti, jo gjdo kush pajtohet ma atë që ti e thue, apo dënë të vësh. Mirë po për sëri metet, si kurse ka dhonë për nga meri sërë Allahu a.s. El mu'minu ledhi, ju khalitun nasa, wa jasbir ala edham, khejru min e ledhi, la ju khalitun nasa, wa la jasbir ala edham. Besimtari, që përzijet me njerëzi, dhe u bën sabër dameve që a bëjnë njerëzit, është më i mirë se besimtari që nuk përzihet me njerëz dhe nuk bën sabër në dame që a bëjnë njerëzit. Normal është njerëz të përzihesh me dikan, e ka mendimin ndryshe, e ka shije ndryshe, i ka planet ndryshe, e ka agendën ndryshe, por përsëri ti me nejtë me ta, me bashkëpunu me ta, me ndihmu ati dhe aj me ndihmu ti është ma mirë se me konë vetë. Se shpeshere i riu, sidomos, mundohet për shemëll me marrë të fjarët e mija dhe me realizu njërë. Edhe mundohet për shemëll me bo një shokë. Në provën e parë, në aksionin e parë, tentativën e parë, i del dalash.
Aja bon, ja tharton, ja bon bajat. Edhe ki thot, bat java dhe hoxha që i folë për komunikim. Që u mënova, ma bo një bajat, ma mirë për i vetë, kur kësë ma prish. Ne themi, jo, provoje për s'dyti, provoje për s'treti, keme dal, keme arrit, me e gjetë një bashk bisedues, një bashk punëtor, një shok të mirë që ka me të ndihmu punët e hajrit. Andaj, përzira me njerës është maj mirë se izolimi për njerësve, edhe pse përzira me njerës sjellë probleme. Na e dim gjithë, se cili për njerëve ka pas rast, ose shok klasë e ujdhnu me te, i ka dalë për shemëll, a i ja ka shpalu për shemëll sekretet. Ose ka pas ortak pune, ka esë një vjetë, dy, pensë, në fund, u ka prish mua beti, janë da. Ndoshta e ka dëmtu, ose e ka bozullum. Mirë, për përse një themi, komunikimi me njerës dhe bashkëpunimi me njerës është maj mirë, se sa izolimi i jonë se cilin veti, dhe se cilin me mendin e vetë tek. Se bashkëpunimi me njerës edhe si ide edhe si mendim. Tjetër është kur t'i nxjerrin shesh 20 burra mendimet e veta, e pi 20 mendimeve del një mendim që as njoni pi 20ve se ka thonë. Ama 20 mendime nga se cili me i marë ka një përqindje, mendimi 21 del mendimi ma i plot, ma i mirë, ma i fort. Ashtu dhe pi punve, ti mundesh me konë shumë i zoti, shumë i aftë, shumë i shkallë, ama tjetër është krije vetë, edhe tjetër kur ki me veti edhe 5 edhe 10 tjerë. Edhe këtë va kam tërgu me shembul në desin njeri u zero, se mundet për shembul dikush me pas vlerën zero, dhe më pa vlerë. Ama ti nëse je i aftë edhe i shkallë, bosh, nishi, keqët o zero që janë mas te pa vlerë, bëbon me vlerë. Se ti një je, e ki edhe një aktivist, një shok, një bashkëpunëtor, që nuk ka shumë aftësi edhe shumë vlera, zero, po ti njëshi edhe zero u botë 10. A qetër një zero tjetër edhe ti njëshi edhe a i zero e parë u botë 100. Edhe një zero 1000, edhe një zero 10.000, edhe një zero 100.000, edhe shkom për pjetë. Andaj ti pa marë për asyshtaj e i aftë edhe i shkafë, metesh një, kur ki me veti edhe pse janë zero ato, edhe pse janë zero nuk kanë nëjë aftësit madhe, numrit kanë jaritin zerën shumë. Së bra shka kemi nevoj, ta kuptojmë shumë mirë atë që dhëtë Allahu Gjallahu në Kur'an, wa ta awanu alal birri wa takwa, wa la ta awanu alal ismi wa ludhuan. Bashpunoni në bamirësi dhe devëshmëri, dhe jo në mëkat dhe në armisi. Oshë me të ardhë inati, oshë me të ardhë inati, kër i shef njerëzit bojnë grupë më njëherë, për punë këqia, për me vjedhë për shemull. Grupë mafios, 5 veta, 7 veta, 10 veta, për me vjedhë. Edhe se një thënë kërkush ata. As shteti, as policia, as Interpoli, as kërkushi. Pse për hajni? Tjetri ka po grupë kriminel për drogë. Edhe asë që në thënë kërkush. Vjen puna për hej, për të mirë, 5 veta së mbohen bashkë. Jo 5, po 2 veta në është së mbohen bashkë. Pse të menu, se zili që është maj menqëm, maj ditëshëm, maj zoti, maj aftë. Si më spranon këtë mendimet e mija, une nuk punaj me kërkan. Ja si tam, une ja s'ka. Shto nuk shkon. Andaj, është e vështirë bashkëpunimi me njerës, por është i rëndësishëm se aty që ndronë suksesi. Nëse dojmë që ti kultivojmë dhe zhvillojmë raportet tonë, du të kemi parasysh disa pika. E para, që në sjellë komunikimi me shoqërinë, cilët bereqetën e sjellë. E para, normalisht edhe kjo është piksynimi se si të besimtarë, me fitu kënaqësin e Allahu dhul gjelar dhe ndihmën e ti. Me fitu kënaqësin e Allahu dhe ndihmën e ti. Bashkëpunimi me njerës në ndihmon në këtë drejtim. E përmena pak më ardhët porosinë e Allahut. Bashkëpunoni në bamirësi dhe në devotshmëri. Se kur ti jesh, se namazi fatet me xhamat. Pse se vapi namazit me xhamat është më i madh. Pse haxhi bëhet me xhamat. Pse agjërimi bëhet me xhamat. A janë të rastisht, nuk janë për me të eduku që bashkë si musliman, si umet, si xhamat me ecë për para. Edhe ti kur komunikon me vllahun tënd, i ndihmon atij. Fillimisht fiton kënaqësinë e Allahut dhe ndihmën e tij, pastaj të vllahut tënd. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thotë?
ومن كان في حاجة أخي كان الله في حاجته. Kush punon për ta ndihmuar vllahun e tij, për t'ia kryer një punë vllahut të tij, Allahu ja kryen atij punën e tij. Shikoni, çfarë fitove ti? Komunikimi dhe investimi në shoqëri. Tu kthi e para pi Allahut. Ti çfarë takati ki? Çfarë potenciali ki? Çfarë mundësie ki? Ti mundesh me qenë edhe milioner, po për sëri parë du janë të kufizume. I dole ndihmë një fukaras. Ja brejte një metrë drunë të ashtimit. Ose ja regulove qatin mës me i rrjedhë. Ose ja bleve një koftar me plinë. Ose ja bone ketë një shpi di dhoma me kuzhinë e me banjo. Sikur se ka ndodhë disa projekte kone fundi që kemi përcjellë lajme. A menon që shumë ki botja. Po ti ki botë kur një sen krasim me atë që të ka me dhonë ti Allahi dhu gjelal. Ej, qele gjepin. Hape dorën, mos u bën koprac, mos e nalt mirën, mos mendo se ki bo shumë, sa do që ki bo është pak në krasim me atë që ka me dhonë Allahu. Kush punon, mi a kry një punë vllahut vetë, mi a largu një nevoj vllahut vetë, Allahu ja kryn ati nevojat dhe punët e tia. Sa mund është i me dhonë? Sa mund është i me dhonë? Zemra jote sa është e madhe? Sa kushton zemra jote? 100 euro, 1.000, 5.000, 10.000, 50.000, 100.000, 1 milion, sa mund është me dhonë? Sa e kitë madhe zemrën? Po Allahu, sa ka me dhonë ti? Kush punon, mi a kryi punët vllahut vetë, Allahu ja kryin ati punë. A ka punë që së mundet me të kryi Allahu, dhe gjera, s'ka valla. A ma te ka mundë si valla, me dhonë, deri që të në mujbet një mu. Ama pik të e të tjesën të një mojës të s'kam mundësi. Nuk i kufizim. E ti bone pak e Allahu tjep ti edhe të timon pak kufi. Dhe s'ka kush e ndalë edhe kush e kufizon. Dhe thot pas të e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men farraja min muslimin kurbeten, farraja Allahu anhu kurbeten min kurbati yawmul qiyama. Dhe kush e lagon, vllahu ti musliman një brengë, vallaj be kam hall, jemi të smund, ilaqe s'kemi. Kjo rrasë sa të dush. Ilaqe s'kemi. Sa bëjmë ato ilaqe? Vallaj 500 euro, shumë. Dy roga. A i kiti anësh 500 euro, bonu burë. Bonu burë. Shko, jepja. A i ke hupa, a i ke fitu. Ki mi dhonë dhe ki me kujtue, se vjen shejtani dhe të mashtron, kime kujtu vallaj çato sa mendesi im ledha i hupa. Jo vllau jam, jo. Çato i ke fitu. Çato kanë me të mbrojt pej vështirësive dhe brengave të ndryshme që kanë mundsi me ndodh ti në dunjë, e mos flasim për ditën kur dalim para Allahut. Se na habitem, i harojm, pa na ron edhe krye se kuptojm. Pa pas na vështirësi me shtëpi, si adimi ati që s'ka shpi. Pa pas në vështirësi me ftoft, si adimi ati që ka ftoft. Neve tash ku bananarët rryma, se hargjimi madhi rrymës, e s'kemi koftore, e s'kemi dru, e po mërdhin dhe mi subhanallah, që ka bëjnë ata që s'kanë. A që tash të kujtua? Pa edhe partit, edhe gjes ka pas, edhe par gjes ka pas, e ti u desht, ti me të nalë rryma, edhe me të kujtue se vallaj, për shka bon filoni si s'ka. Ti ishe i shëndetshëm, Allah u dha forcë, edhe harëshi se ka të smund, po lele që janë të smund, po dhe fukara. A duhet ti me prit, me të rani smundje për mi kryje edhe me thonë subhanë Allah sa fështirë kana, po pas ka argjimeve kjo punë. Po mirë, a që s'ka ti, Allah i t'ka dhonë, ki ishtë smundje, po alhamdulillah ki edhe pasuni. Po menoj atë vllahun tan, atë motrën ton, atë këshin tan, atë që ai e ka smundjen edhe ka dhe vartnin. Lezojsh janë lajme para 2-3 ditve, atë halën ton, që thëjke fmit, janë shkollë, po thotë na thëjnë fmit, këshin e ju, shnetin e babës, se na gjindemi vetë. A ne kur ja largohë, kush ja largohë një brengë,
Vëllahut vet, Allahu ja largon ti brengan dunjo dhe në ahiret. Shikoni, brengan dunjo janë të vështira. Fukarallëku është një keq, e qën njerin për të popullit, që ka thot, e qën njerin dyrë të armikut. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, o Allah, rujun prej fukarallëkut dhe kufrit, se fukarallëku din me që njerin edhe në kufër. Zotin në rujtë. Është e vështirë, ama vështirësit e ahiretit janë edhe matë mdhaja. Edhe matë mdhaja. Sa që njeri fëmija si fëmi, thinjët i zbardhën flokë për trishtimit të ahiret. Për këtë shkak, ku shëndimon vëllahun e ti, mbë një galja dhe brengë dunjos, Allahu ja lagon brengët e dunjos edhe të ahiretit. Dhe thotë pas të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Men satara muslimen satarahullahu yawm al-qiyamah." Dhe kush ja mlon një tmet vllahut të tij musliman, Allahu e mlon kur a ditë që ki nevojë më shumë me umluse, këtë shahimi bokat me dalë shesh para Allahut dhul xhelal. Edhe kështu, kur ti ndihmon, kur investon, kur kultivon raportet me shoqërinë, shikoni si ta kthen Allahu dhul xhelal. S'ka humbje, o vllazni. Kush e lidh punën me Allah, s'ka humbje. E dyta, suksesi i jetës është më i madh kur ti investon në komunikim me rrethin dhe shoqërin ku jeton. Sipas statistikave dhe analizave të ekspertëve të kësaj lëmije, thonë se 15% e suksesit të njeriu i kthehet diturive të tij që i ka zanatin që e njeh. Dijen që e ka. 85% të suksesit lidhet me çka? Aftësit e njeriut për inxhenjering human. Që dhe më thonë, për me ditë, me komuniku, me shoqin dhe rrethin ku t'i gjinësh edhe vepron. Pra lidhet me aftësit e tuja personale për të ndiku të njerëzit dhe për t'i udhëheqë njerëzit. 85%. 15% është zanati, është dituria jote. 85% është aftësia për të komuniku dhe për të menaxhu me njerëzit. Bile, si pas këtyve ekspertve, suksesi dhe ndikimi shoqëri lidhet me aftësinë tënde. Si që thot, aftësia jote për të qëndru armiqt në miq. Pse? Se lufta është si ka mundësi unë ti, ai, të fiton respekt dhe nderim në shoqëri ku ai vepron edhe ku jeton, ose me ata që ai i njeh. Për kjo është aftësi, andaj investimin, komunikim me njerëzit të ndihmon me qenë ti më i suksesshëm në punën tone. 3. Të jep lumturi më të madhe. Edhe kjo me analiza të ekspertëve të kësaj lëmije. Ata thënë, kur bësh ti intervistë edhe i pyet njerëzit, çka synojnë në jetë ju? Shumica kanë më thonë, dëshirojmë të jemi të lumtur. Njerëzit kanë du shpyte, përveç të ne, pse ka pak fukarallëk ma shumë, mi bo intervistë tri, çka do një të ndu para? Su ka bo parja, Zotin arrujtë. Që ka kazu për nga meri sallallahu arisëm, Zot që bot i badet përveç Allahu dhul xhelal. A në gëllën te isa abdu dinar, te isa abdu dirhem, i malkuar qëftë robi i dinarit, i malkuar qëftë robi i dirhemit, u borop i parës. Edhe alat e një pjesë e madhe rinis tonë, qka dënë me pas jetët kemë shumë pare? O vlo, për kanë me pare ata, për së janë të knasht, o njeri, o musliman, miliarder është taj, ka pare edhe kafsht me hongër. A ma së është një knasht, a i thotë unë spëdu pare, dhe të medhë një parët, ma jep një knasin dhe lumëturin. A i përdo të meri parët, vetë se kur t'ullë në sofër, atë kafshatën e vogël bukës kër e hatë këtë lezet edhe shije. Qatë se kam përdo. Ti elhamdulillah buke gjizhan, buke kryp, knaqë është të hongër, ka shije, ka lezet. Andaj, gabim është me thonë du pare, se parja vetë vetiju nuk tjepë sukses. Për këshkat, shumicën e anketave botnore, njëzit dhe në dojmë të jemi të lumëtur. E si arrijet lumëturia? Ti vetë
tham në maherës, mundësh me jetu, dush më përzime njërës. E tash, kur janë knas njerëzit me ty, edhe të dojnë edhe të respektojnë, je i lumtur, apo kur të shajnë, të ofendojnë edhe ikin për teje, këtë na jetojnë me njerëz. Dikush, kur vjenë, qka thuti, a i të qomi besë si të vjede, kisë ka më abet. A i e qaj, apo kur e shef, sa është dukar dhe i i shuj se, sot kina më abet sa të dush, në ka arë filoni, kina më knoqë. Para shëpiti, cili jeti, a i pari, a i dyti? Dhe dhëtë, edhe normalisht, të, kur të ulesh, të ashtë dimni i gjatë, qaj ki, shok ki, ulesh me bu më abet, Muhabeti shkon për marak, nuk ka ofendime, nuk ka nënçmime, ka respekt, ka dashuri, ka dobi, ndrojnë mendime, ndrojnë informata. A knasi është, do më lumëturia fitot me qka? Me rrëth, mirë. Ti ki investue, i tregu i sjellshëm me ta, i kujdeshëm dhe tyre, u ke ndihmu vazhdimisht, u ke dhënë këshilla, porosi, dhe ata dojnë ty të respektojnë, edhe ti i dojnë dhe i respektojnë. A i muhabet nuk paguhet me asë gjonë. Andaj, arin lumëturin, kure ki rethin e shëshnis lumëtur me ty edhe ti i lumëtur me ta. Katër, investimin, komunikim me rethin, tjep sukses në detyrën tonë, në punën tonë. Pa dyshim se, kur tjeshti komunikativ, ki edhe sukses në punën tonë. Thot njëri për biznismenve të pasur, në kohën e ti, thot aftësia për të komuniku me njerëzit për rreth, është mallë që shitet edhe blehet, sikurse çaji edhe kafja. Andaj, ai që ka aftësi me komuniku me njerëzit, ka me pagujt shumë ma pak, edhe ka me arrit shumë ma shumë, se sa ai që s'ka aftësi me komuniku me njerëzit. Andaj, sot për shembull në botë, që kanë bo, kam bo special një institucion i cili quhet, dhe më thonë, PR, Public Relation. Dhe dhët raportet me publikun, dhe më politikant, biznesmenet, paguj njerëzi që me dit, me komuniku me rrethin që ai ja drejton lafin edhe muhabetin e ti. Psa ajo është forcë, edhe ajo ndron botë kuptimin e njerëzve ndajteje. Na s'pobojmë s'pofoni për këtë formë që pa të drejt dikush me mendu mirë për mua ose me mendu kesh për mua, na po flasim me merit dhe me drejt investon në raportet tona që njerëzit me mendu mirë për njëri tjetër me të drejt dhe me merit. Gjithashtu jep sukses edhe organizatës punës firmës tona. Gjithë na edhim një firmë për firmave e ko emnin FedEx, është post e shpejt. Si ka arë që kjo kompani të bëhet në barë botnore? Pronari i kësaj kompanie thotë kështu. Thotë te une në kompani janë tre komponente. E para janë punëtorët, e dyta janë shërbimi, edhe treta janë fitimi, është fitimi. Punëtorët, shërbimi, fitimi. Në cilën investoj une ma shumë? Thotë në pikën e parë të investimit tem si drejtor edhe pronari kompanis, ka qenë investimit të punëtor. Në komunikimin tem me to, avansimin e tyre, inkurajimin dhe stimulimin e tyre. Edhe ky investim e ka sjellë që këtë kompanit bëhet barë botnore dhe të këtë përfshirje ose gjërim të madhë që e ka sot. Ka asë qërbime, a asë në fitim. E ka dhonë investimi kryesor të këpuntorë. Komunikimi me to, afërësia me to, mi andi dhimbjet punëtorit, gale mi apas punëtorit, me motivu punëtorit, me korrigju punëtorit, me këshilu punëtorit. Investimin matë dhe punëtorit edhe normalisht pastaj ka arrit sukses të madh që do të vazhdojnë këtë sukses hala dhe nuk nalet. Me komunikim të shëndosh, fiton edhe shëndet matë. Kam bo një analizë të njerëzve që jetojnë vetëm edhe njerëzve që jetojnë me njerëz. Dhe kanë dhënë rezultatet se ata që komunikojnë me njerëz, shkojnë, vinë, rinë, bëjnë muhabet, shëndetit e kanë shumë më të mirë se ata që janë të izoluar. E para, dhe e dyta,
aftësia për të shnosh atyre që janë komunikativ është më e madhe se atyre që janë të izolum. Edhe për këtë shkak na kemi, do të thotë, si musliman, për shembull, shikoni urtësitë e islamit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thotë, e meritojnë dashurinë time, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu dhul xhelal ka thonë, e meritojnë dashurinë time ata që vizitohen për hir të Allahut. S'ka më me vetëm mshin. Hec, lëviz, dilbi shpije, shkopo në zjarët, tezën, halën, dajën, migën, farefizin, akrabon, shokun, mësusin, hoxën, shko dilbën zjarët. Ska mu vetë mu, menet me shoqëri, mu përzime to. Dhe për këtë qëka shoqërit e perendimit, që janë materializu dhe në egoizmin ekstrem dhe janë bo egocentrik, dhe janë bo narcizoid, veç për veti, edhe izolon, së përzime kërkan, për mësë më argju ma shumë, përse si t'i verë në mjësafir, ko argjima ati. Aj, për asë që a shka ndodhë, kure i rokin smundjet, aj nuk din më shnosh, se smund, kur t'jesh i smund, me padurim e pret, kush ka me ardhë me t'vizitu. Edhe kur t'vjen dikush me t'vizitu, me dy fjallë të mire që ti thot, që në kom. Gjysë me shërimit është aty. Lere që duajen që e bon, shpërblimin që e fiton. E ky u shtellun materializëm nuk don me komuniku me kërkan. Kur smurët, lere që është një smund me dhimet, me smundjet fizike, i shtohen atje dhe smundjet psiqike. Edhe gajla, zven kur kosh me mpo me më vizitu. Edhe i shtohet edhe ma shumë. Edhe kjo është e vërtet, plus, si kur se thash, edhe statistikat e dëshmin një gjotë të tjetë. Dhe për kështë kakë, cilë është detyra jonë shtëpijake? Qka duhet të bëjmë na për të investu, do më thonë, në komunikim me rrethin ku gjindemi. E para, bënja vetës detyru shtëpije që shkuj, kush është personi që ti ke nevoj me njoft atë edhe me pas punë me te, me komunikum me te. Për shemëll, ti e viti parë fakultetë, ki shku në universitet, nuk i njef gjithë, ama ki nevoj me njof diken që është viti dytë apo i treti, që është edhe i shkëlqyshëm, që të komunikosh me te, se mund është me fitu për ti nga përvoja dhe gjyria ti. E para, e dyta, cilë është profesor që ti mund është me komuniku me ta, që a i me të ndimu ti. Njëtën vetare, cilë është hoxha që ti mundët me të mësu fenë, tamam, si ki, me rakë ti, tamam, tamam, kadal, kadal. Shko njëf, njoftohu me te, komuniko me te, merë pjesë në gjatët e ti jam, mëso për ti. Në zanat, shiko e cili zanat për shemëll mund me sos pun njëtën tonë. Shko njoftohu ma atë zanat gjion, merë këshila për ti, porosi për ti. Pra gjithë në mi tjetës që ti ki, ka të bënë me ty, shko, gjeje njerin që duhet ti me nejt me ta, mu njoftu me ta, edhe përfitoh për ti. E dyta, shok që i ki, mare fletorën dhe doj, Hasani, valaj buri mirë, është javleni me nejt me ta. Muhameti, valaj buri kesh, është javleni me nejt me ta. Shenoli, buri mirë, Baftjari, buri kesh, regjistrej, kejki shok të mirë dhe shok të këshë. Me këtë që janë të mirë, munohu me nejtë. Me këtë që janë të që, munohu me u largu për e tjumëve. Tre, përca këto, se cilja është shtresa e njerëzve që t'i ki punë ma shumë, atë mirëve, atë qive. Me ka rriti ma shumë, jetë atë e imponon shkolla, puna, zanati, qarqia, administrata, me cilin rriti ma shumë jetë. Nëse rrime ma shumë me të mirët, kjo është hajrë, se ti me ka të rishë është nuk bonshë. Nëse rrim ma shumë me të qitë, me kafegjit, me hajdutat, me rënavecat, me mashtrus, si të rrish me ta që shukim më bo, andaj, shikoj me ka i të nejtë ma shumë. Me ata që kanë qef me bo punë të hejrit, kanë ideja, kanë plane, me ka përriti. Edhe, vazhdo të më dështoje e ndejen me të mirët, dhe paksoje dhe eliminoje e ndejen me të keqe. Dhe për fund, mundohë vazhdimisht që të rrish me shoqin e mirë. Dhe dije se shoku i mirë, sos punë, ketë gjendjet e tuja, edhe në bollëk, edhe në vështirësi. Dhe kjo është e njohur si fjalë, po ka nevoj me e praktiku. Jo rastisht, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë,
المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل. نيريو اش نفين شوك وتبات عند اللي شكون كابون شوك بطا investim komunikim mes nesh që të kemi dobi nga shoqëria në dunjo e mos flasni për dobit e shumë të që i marim ditin kur dalim para Allahu dhu gjelar, lusim Allahu dhu gjelar që vazhdimisht ne ebë hejrë dhe bereqet, ne ebë ditë e dobishën ma dhe vejë për të mira, ne ebë shoqëri të mirë që me to gëzojmë në dunjo dhe gëzojmë me ta ditin kur dalim para Allahu dhu gjelar, vallahu ta'ala alam, vallahu ala Muhammedin, wa ahti davana, alhamdulillah, e thira nefsi dhe e qurtua, e i kujtova të bëmat e mija, si m'kaloj jeta, si m'shkoj rinia, e i thash vetes, pse po vonohesh, koha kalone, ti s'po bendohesh, se je lak zoti, kush është shkaktar, ai është i urtë, është bujar.